Këtë të premte, Britania e Madhe ju bashkua Departamentit Amerikan të Shtetit dhe bëri thirrje për lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të tre policëve të rrëmbyer. Ne i bëm thirrje Kosovës dhe Serbisë që të ushtrojnë përmbajtje maksimale, të shmangin masat e menjëhershme dhe të ndërmarrin veprimet e menjëhershme për të ulur tensionet. Zgjedhjet e reja gjithpërfshirëse duhet të shpallën sa më shpejt që të jetë mundur. Ne presim dhe inkurajojmë serbët e Kosovës që të marrin pjesë në këto zgjedhje, thuhet në njoftimin e qeverisë britanike. Ndërsa një ditë më parë, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Joseph Borrell tha se do t'i ftojë përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë javën e ardhshme në Bruksel në një takim urgjent për menaxhim të krizave. Arrestimi i policëve nxiti autoritetet e Kosovës që të ndalojnë hyrjen e mallrave serbe brenda territorit. Një vendim i tillë ka shkaktuar radhë në pikat kufitare me kamionet që kanë daluar dhe presin duke krijuar radhë kilometrike.